Ekipi i reportajit ma pikturo ëndrën, këtë të hën ka ora 16:50 minuta, në kuadër të magazinës së pasdites Bon Bon do t'ju prezantoj shtëpinë bukur të fotografit Veton Osmani. Cili është stili dhe arkitektura e kësaj shtëpie? Pse kjo familje i ka kushtuar rëndësi të veçantë kopshtit dhe luleve? Çfarë atmosferë kanë dhënë shtëpisë, mobiljet dhe ndriçimi? Për më shumë ndiqni këtë të hënë nga ora 16:50, reportazhin që i dedikohet shtëpive të bukura të Kosovës me gazetarin Abaz Krasniqi.